Beson të ti, po bëhesh nuse, a ka kush këtë në të ndarë. Sytë e zi, faqët e kuqe, tjetrit po jam falë. Son të gotat, një nga një, zbrazin dhimbje plot. E askush mos leta di, se po qaj me lot. Do të bëhem një didhëndër, zdo të kem nuk se ty maj që të du. Mos e papsha as të ndër, këtë natë kur ti më je largu. Sytë e zi, faqët e kuqe, tjetrit po jam falë. Sot e gotat, një nga një, zbrazin dhimbje plot. E askush mos leta din, se po qaj me lot. Do të bëhem një ditë ndër, zdo të kem nusë ty më që të du. Mos e bafsha as në ndër, këtë natë kur ti më je largu. Do të bëhem një ditë ndër, zdo të kem nusë ty më që të du. Mos e bafsha as në ndër, këtë natë që ti më je largu. Që të këthehem jo.
Jam udhëtar i rrugës që më sjell vetmi. Kjo vetmi më mundon në shpirt mbushur brenda, plot me dashuri. E po të pysti o shëgui, a i ke pa, ashte bukur si që ka qenë. Më tuj të lute, më ka zëkrej që kam di për te. Mi trego gjitha, ashte luntur, me atë që jetën po kalon. Zemra sa, sa e don, sa e don, ti nuk e imaginon. Zemra sa, sa e don, sa e don, ti nuk e imaginon. Madën trupi, madën shpirti, është e mirë, ajo zemrën më kputi. Ajde! Ajo më mbyti, sa shumë e deshta o shëgui. Po jetë o jetën, po kësaj si thuhet që është jetë. Më kalë vetën, për një gënjeshtë të ti tërkuj. Do të këtheja, o këtheja kohën, veç me pa edhe një heme mu. Zemra sa, sa e don, sa e don, nuk e imagino. Zemra sa, sa e don, sa e don, ti nuk e imagino. Madën trupi, madën shpirti, është e mirë, ajo zemra më kputi. Ne sot fundahemi, sot pejthemi njëri tjetri, lam të umi. Ma nuk përlahemi, zdo t'i themi njëri tjetrit, as një fjali. Edhe kur më shenë qyte, rrugën mos e këput, me artit e unë. Se pre nesë, prap ke me vuj, teri mbrëmjes, një dit i ka. Do të shkriesh në jastuk të tjetri, teri mbrëmjes, një dit ty ka me zhyt, si kur lulja nga motili. Zdia do t'kujtoj, zdia do t'gjelozoj, për tjetrin ke me gjet. Unë ma mirë të njo, vetëm teri kur të bjene ke me ndjene le. Edhe kur më shenë qytet, rrugën më se këput, me artit e unë. Se prej nesë, prap ke me vuj, teri mbrëmjes, një dit i ka. Do të shtriesh në jastuk të tjetri, teri mbrëmjes, një dit ty ka me gjyt, sigur lulja nga motili.
shtrihesh dhe jas tuk të tjetri Teri brëmjes një dit ty ka me gjyt Si kur lunja nga më pili Nga shpirtimi thoje mua Të kam gjan e ndjullë shumë të dua Vendet ku ne u takua Ta një po më pysyn mua Dash një ku e ke vetë se je Pa drejtësi shumë paska kjo jet Aj që po doj ka shumë I ljumë tur të mos jet Ti gju zemra ime pa drejtësi Shumë pas ka kjo jet Aj që bodoj ka shumë I lumë tur të mos jet Jetoj në kujtime Një una zesaj është kujtimi vjetër Nëse në këtë po së shkrua Në atë botë dhe tjetë me mua Po shpresoj atje të takoj Pa drejtësi shumë pas ka kjo jet Aj që po doj ka shumë I lumë tur të mos jet Di që zemra ime Pa drejtësi shumë pas ka kjo jet Aj që po doj ka shumë, i lumë tur të mos jetoj në kujtime. Shko, mos më thuj asë në më tu Fundi pas ka qenë Shko Do shta gjenë dhe më mirë Shdo fillim dhe fundi vjen Po në ndën kjo në të zes Në takim nëse nuk pres Bendin ku jemi taku Tash mbetet pa ty pa mu Hajde gabimisht, po hajde me qëllim që tash, për një me.
Po cila osë nuk shtu të taman, njësë nga, njësë, po nga bashkan gjithë është nga pjesë. Në pjesën e bisedës këtej. A je lodhë? Pak po. Jo, më shfarë. Jo, më shfarë të ujë, këto tre orë në emision janë veç gjysme a një ndeje që... Ndorës ma ka 6 orës. Ka 6 orë. Ka 6 orë këndim live, kështu. Po sigur e. Vetëm pushimin e që kena ndorë këtë që e bojnë. Normalisht. Të kam duhet ndo njëherë, sepse neve jemi njerëz edhe ose në gjendje shëndetësore, në njerë nuk jemi bashmirë, shushune jo mësot pak me gjysëm gripi, po edhe emocionalisht në njëherë nuk jemi mirë. Ke pas në njëherë në moment ku me zikë ke pyjt me u kryjë, ose të është dashë nështë ta me bunë një pauzë matë shpeshtë, se sa veç ajo e dakës? Jo, muzikën përshamëllon e du, shpirtnisht. Shtu e kom tradit familjare, e kom gjak edhe së shendi lodhja, po këpëton po ka njerë zoni punon, po trupi, apo këpëton s'mon në të edhe lodhja në kom, apo të në gjashor me nejt, edhe tani muzika me kënu e ka një tjetër angazhim, tjetër që i lup një energji pak ma ndryshe. Normal, pa diskutim, po që janë dhe, ti e djalliri. Qa jo pak, na bën pak mu lodhë, se jo kështo, se kena problem. Po, si sot në këtë rast që jemi azirushma, e kje fështirë? Pak po. Pak po, thahët goja pak ma shumë, sigurisht. Jemi azirushmë sot, edhe pak posë është. Nuk është diçka. Se naro pak me... Shkoj, shkoj, erdi fëtore, edhe pak. Edhe pak, edhe pak. Edhe një pasore. Po shpërdojmë këtë pjesë që të plasim pak për ato shka e ti tuk e punu momentalisht. Neve edhe sigurisht edhe vegimive se dhe të nëndihmoj që ta kemi edhe ona është një kovertë ondë në cilin e ke punu para një muaje. Rekona pak cilin Kong e ke sielë si kovertë? Kovertë është një shikim e Kong e Pandorës është. Ideja ka qenë e Agonit. Agoniziri është i Ferizojt. Që përnoj me to. Edhe ma ka dhonë kështu si idej këto me bo dhe e kumë pranu dhe... Të ka përshy, je pajtu me këtë pjesë. E mirë o konë. Cilat konë të lejnë ty, ose që ti me ndonë që ty të lejnë më shumë ti që ka dojnë basta asaj që ka të tonë njerëzit, që ka përqenë më shumë për interpretimit të antë? Po zakonisht, konë melankolike e dinë që janë pak ma shpirtërore, balada, këto atmosferike është një sferë tjetër, a dinë që lypët në për dorsë, mëse në për ahinë që... Ti e ka balada? Se për shumë të të nejtë, së më në shmeknu konë. Jo. Ndo është me kënu një baladë. Normal. Me gushlu vjetë. Edhe ty të flenë ma shumë kjo pjesë e baladave. Okej, shumë mirë. Kemi projekte shumë tjera. Ashtë bu me lojve atashtë mas Ramazonit besojmë që i lansojmë. Edhe me pregatit për sezon, për dorsme, për mbromje. Kërkesa dhe që kam fillu sigurisht për dotat ndryshme. Kam fillu, kërkesa kemi. Ku jema prezent, dorsme, po... Jam, vëllë gjithën dhe jam. Okej. Vetëm malëzisht që s'jam. Mirë. Në përvend e tjera... Ma shumë jam Kosovë, kuptohet edhe në Maqedoni. Kosovë dhe Maqedoni. Cilja është një prej përvojave tua jo fort mira gjatë mramjeve, jo dosmave? Mramje ka, ndodhën se... Në tregojnë e histori interesante, ta kemi këtu, ta kujtojmë që Adrina ka tregu këto që i ka ndodhë. Dishka interesante. Po menon, dishka... Jo të zakënshme, që ka ndodhë në gjatë në mramjes. E ka arru në e mikrofana. Po, shkim sinte, për shambull. Ashtë si kletë kërë ndodhë si ke, edhe ku të ka ndodhë? Po, shkim sinte, ku më fillu me këndu me publikon, nuk shto, dhe me thonë, pa instrumente për përgjohet. Dhe me thonë, këke gjendë, mirë, nuk është e ke, që është bëpë janonë sinte, të dhe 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 A, për zërras, ta? Një në kërë, rezerve, moj. Nuk e hajë ma atë fure, a? Ja, se hajë. Visi me qëllën ta ka buku, më duke, ta? A, i pak, është pak me ndjeshëm edhe, qa me bo, thash... Lem mu. Lem mu. Lem mu, se unë e gjithë. Shpërëntari. Këtu e në momente që si... So zgjotja, jo, fike asin... Pa, jo, u sudhez, mo, heq. A, du me thonë, shkoj për... Thash, kemi probleme teknike edhe... Atrohi shpile me... Ajo mra me këndu, ka fundi kja jo. E, ka fundi, ale. Ka fundi shkojnë shtu kongët edhe njëzë... Suvrejt shumë. Dhe që le me keni bu, për mi kise dhe ata bëshku. A ke ndë një kongë të ndë një këngëtori, kështu favorite, ose ndë një këngëtor, apo këngëtore, me cilin ti ose pretendon me pas në i bashku në më tardman, ose ki dëshirë me pas? Po, kam dëshirë këjt me... Yjet e stradës që janë, dhe më thonë që kanë karierë gjatë,
Për shembull kanë karrierë 20 vjet, po janë, yjet tash emra me cek op. Janë Sinoni, Sabria, Lobi. Plot. Edhe brejtëm që i këndojnë kongët e shumicës pa problem. Për shembull i kam mendoj me bo dhe sofrës që janë këntarët. Më thënë, ja thu kongës edhe kulturit, a? Kongë sofrave. E Diego dhe sofrën ka pak, a? Sa du përshkën bakshishi? Unë prindi jem është këngëtare dhe ka karrierë gjatë, mati para 40 vjetë, edhe më thonë jam ritme folklore, po këta. Po ta është më mësimin e muzikës, se në treja. Po vazhdojnë babi me u marrë me muzikën? Jo, e ka stopu muzikën, ta shumë. Dhe po t'jap këshilla, qëfar këshilla dhe kritika, sepse këto kritikat më të ndaj marim për njerëzë që i kemi ofër, zakonisht, apo nuk është rast i vetë? Këshilla, zakonisht nuk është marrë gjdo kohë, po bëdin, nuk është që tash është kohë e momenteve të këshilla, po unë jam rritë me ato, dhe tu po dhe tash s'ki nevoje për këshilla, dhe tu po, tu e qa po bane, që shpo gjindet e... Kritikus, a është heqë kritikus? Folklor janë këpu tela. Normale, që shio. Kur janë zejë fort, janë këpu dhe tela. Unë e të mësu me kohë dhe, këmë bo këto. Asë nëjë kritik nuk të aja kështët, nuk të kritikon fort, nuk është i kritika prindi? Së është që më gjonë kritika, apo këpëtan? Po. Së është që më thotë për të qka, se di. Ma shumë të inspiron dhe është ta. Më synin ati jam shumë okej. E, në regull, e është të rëndësishme. Dhe ali janë maj mire. O, maj mire. I vogli, su gërët, e? Koke maj përgdelun e, e? Po, prindi ma galon muzikën, mu, se ati kam e vëzni tjerë, po ato janë pak, si janë edhe fort muzikë. E, mu, kështu maj vogli, e kam edhe zonin pak edhe talentin pak ma shumë. Normal. Edhe më ka fokusu mu vetë me muzikë, dhe me thonë mu sëmë ka lëpë. Te më stë kurgjë? Ja, e stë kurgjë, te veç me knuki. Veç me knuki. A ka pas momente ndër një are gjatë, kur keshë një sigurisht ma i vogël, edhe të regove dhe me vlasgjët e tjerë, që janë di ata ma ta në shkallum, kështu se veqoha dritë për i ringoti. Ata ka më krejt tjera profesionet. Ata është po, ata, kur filleshin me këndu, si është ka ke zoni edhe. Nalute, pëllojna me qatre, më mirë. Mirë shumë, tregove që do të kesh edhe kongë të reja cila do t'i punosh edhe albumin live, po ashtu tash më bu gati për sezonin e dosmave. Kondë një, sepse zakonisht prej qyteteve dhe zonave, unë tash më i brej edhe në përfshatra ku përshkoj, po dalojnë traditat e dosmave që qysh i realizojnë. Kondë një loj traditës që ty t'u ka dukë risi në fillem edhe ndështëta je befasu, nuk e ditë se da keme ja dojlë, mi u përshtot që asoj zone ku po mbohet dosma? Kur ku po ndu sefte në pjesën në Maqedoni, dhe me thonë atë pjesën e traditave të fshatnave që janë, shumë të tovës, ata i kanë pak ma do adete, do tradita pak ma ndrësh, e ta shone ku më hullum tu kongë e sene me këshyrë tash. Ata një dishin do kongë tjera që une ato asë në YouTube e si ishën, e përgëmëtën. Kërkesa, sigurisht. Kërkesa do kongë, për shembol, spedish me t'kallzu. A është nëj kongë? Filan kongë, anë, jo, tani kumë lypë, anë, se edhe kumë posë dorsë më tjera, kumë lypë me gjithë që atë kongë që më ka lypë, po se ke gjithë, se kësë posë. Në YouTube asë, kërkën shumë, se ka kënu asë. Që ato pak e në kumë pak më të fështira, po... Sigurisht kanë gjithë mirë kuptim, kësë gjithë mirë kuptim. Se cila teritori Kosovës ka janë shqiptarët e kanë me losin e vetë këndimit, apo kuptan, e du të mjë përshtot edhe asaj. Edhe sigurisht i përgaditesh, në ndosë ma shkon veç me visin, apo edhe... E kom me visin, e kom me edhe orkesën tjetër grupin, që e bashkan gjithi për shumë për dosme. Komplet. Kështu, cili prej juve është maj që bërshirë mas shumë të, sepse gjithmonë dalohën në përgrupe, dikurse. Ja, kemi disiplinën, se do mos në përdosme, kemi disiplinën punë. Jemi të përkushtu, më dorës më në gjithë. Qysh më e dizeplu më njëre ka kolë sintën që e të bërë? Ti më shu. Ajo me shërë, ajo me shërë ka qenë. Ok, Odri, për të ndërojmë shumë që ishe këtë djele bashkë me neve, që nga kënduve, dhe për të ndërojmë shumë suksese në këtë sezon, dhe në përgaditit kongëve të albumet gjithë shka tjetër. Fanderi shumë për juve, për të e plerojme, për isit, edhe stafit, radio Instanishet, televizionit, Instani. Falem deles, chão.
Është naci. Na përcjellim drejt tek Kondi yt, Kondi i muzikës. Nëse na po kthejmë këtu ti po bëjmë vazhdu sigurisht. Edhe për pak minuta me na flas me muzikë. Nuk të merë më kush ndosëm, se me nënë si na. Shumisht të përshmizojmë rastin që t'jallëm Odrit për fundimin, ashtu si që edhe nisëm një kafe për i shpis këtë të djele me një kongë dhe me një kongë dhe mbyllëm. Ishte shumë të nësi gjithmonë me qenë bashkë për plot 3 orë në këtë pasme tim të drejt për drejt. Unë dua që t'i uroj një javë të mbarë, kujdesuni për shëndetin tuaj, jep një samë shumë dashuri, keni durim dhe jep një veç energi pozitiv. Shqytëzojeni të duroni dashurit të kënjeri tjetëri, veç pozitivitet, dhe javën që vjen, tum tum. Ciao! Shpirto e jabra Më pushoj në kraror Zgjat më të vogë ndor Po më mero si kur vala Jetën ti me ty ta fala Ty ta fala krejtrini Më shkurtohet mi Ty ta fala krejtrini Ma shkurtove ti mi Letë që shimë syte tu Ajo fyrë që shumë e du Që shumoj me dvoglën govoj Me ty jeta letë më shkoj Letë që shimë syte tu Ajo fëtyrë që shumë e du Që shumoj me të voglën goj Me ty jeta letë më shkoj Je vogëlë për mera Eja shpirto, eja pran Më pushomoj në kraror Zgjat më dvog në ndor Më pushomoj në kraror Zgjat më dvog në ndor Po më mero si kur bala Jetën ti me ty ta fala Ty ta fala krejtrini Ma shkurtove ti mi Ty ta fala krejtrini Ma shkurtove ti mi Letë që shi syte tu Ajo ftyrë që shumë e du Që shumoj me voglën goj Me ty jeta letë më shkoj Letë që shinë si të tu Ajo ftyrë që shumë e du Që shumoj me voglën goj Me ty jeta letë më shkoj